Zonja dhe zotrin, përshëndetje, mirë se po takohemi në IMAZHI, emisioni pas ditës në Radio Televizionin e Kosovës. Do të flasim sot për politikë, pasi që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dha rezultatet zyrtare të subjekteve dhe koalicioneve që morën pjesë në zgjedhjet e 11 qershorit. Tashmë dihet se kush janë deputetët e Kuvendit të Ardhshëm të Republikës së Kosovës, por do të ketë edhe një periudhë ku do të ketë ankesa për ata që mendojnë që ju është bërë pa drejt në vendet e caktuara të votimit, dhe pas shqyrtimit e tyre do të bëhet edhe certifikimi i rezultateve, por si do të jetë, nuk do të jetë procedurë që do të zgjasë shumë. Sot mysafiri imi është zoti Daud Haradinaj nga Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës. Do të flasim për të për mundësinë e formimit të qeverisë nga koalicioni PAN. Zoti Haradinaj, mirë se erdhët. Mirë se gjatën bashkim. Sot e tham, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dha rezultatet për ju dhe për subjektet e tjera që garuan në zgjedhjet e 11 qershorit. Sa jeni të kënaqur me këtë rezultat? Po, si aleancë, domethënë kemi dalë mirë, me një numër modest, kisha thonë, por me një përqindje jashtëzakonisht të kënaqshëm. Ndërsa si koalicion, natyrisht se pritet kanë qenë ma të larta, por prapë se prapë është një rezultat i pranueshëm edhe që na jep mundësinë përmes studie. Nuk e kisha zgjatë shumë rreth përqindjes, sepse mendoj që populli ka përcaktuar çfarë përqindje do të kemi. Por ajo që është e mirë është, domethënë shumë shpejt duhet me nis punën Kuvendi i Kosovës dhe institucionet tjera ekzekutive kështu me radhë. Ju ka ndënë, thatë, mjaftueshëm vota për të nisë punën, dhe sa keni hapësirë, sa jeni komod që të nisni punën, marrë parasysh numrat që janë? Po shiqo, domethënë edhe pothuajse pemas luftës përjashto kohën kur ishte historia e Ibrahim Rrugovës, është dëshmuar se gjithmonë kërkohet, domethënë, të ketë partneritet mas zgjedhjeve. Do të thotë nuk arrit dikush të fiton 51%, por janë gjetë format për me kriju numrin e mjaftueshëm. Vendimi i gjykatës kushtetuese të 2013-s, nëse zgaboj, domethënë ka përcaktuar qartë nominimin se kush e ka obligim nominimin ose kush e merr mandatin, ai që i del me shumicë. Në këtë rast, domethënë, koalicioni jonë do të jetë i nominuar, dhe natyrisht se tash është çështje e numrave, kur do të krijohen numrat, por unë pres edhe një kohë për shkak se ju e dini që kërkohet tash janë ato ankesa parashtresa, akoma nuk janë, këto janë rezultate preliminare, do të thotë nuk janë rezultate fikse. Tash i kanë disa ditë kohë, nëse zgaboj, kandidat për deputet të cilët kanë mbrejtje ose pak kënaqësi qoftë në komisioner apo në vend votime të caktuar. Është një panel i gjykatës i cili i trajton këto raste, dhe në rast se ju jepte drejt ato hapen, verifikohen, në rast se dëshmohet e kundërta. Natyrisht se unë mendoj që kjo e merr një kohë të caktuar, por nuk shon ai problem për krijimin e institucioneve, kjo do ndodhë ditë në vijim shumë shpejt. E keni thënë vazhdimisht edhe ju edhe vllau juaj zoti Ramush Haradinaj, i cili është kandidat për kryeminist, që i keni numrat. Sa numra i keni, zoti Haradinaj? Çfarë sa na duan, do të thotë ne jemi të sigurt që koalicioni aktual e ka kriju shumicën e nevojshme dhe nuk do të humbim hiç kohë. Ditën që thirret Kuvendi i Kosovës, unë mendoj që do të jemi të gatshëm për me kriju ekzekutivin. Ku i keni marrë këto numra? Në Parlamentin e Kosovës, ku i keni marrë? Të cilat subjekte ideja është? Të cilat subjekte? Të gjitha ata të cilët i besojnë udhëheqës Ramush Haradinajt do të jenë mirëseardhën edhe do të jemi kolegë mirë, do të bashkëpunojmë bashkë. Ajo që është me rëndësi, Kosova nuk do të humbë kohë, po do të heqim punë. Unë ma kurështar jam i pa vendimet e shpejta dhe të guximshme, e vendimet mëdha që do t'i merr ekzekutivi i ardhshëm, sepse mendoj që ka përgjegjësi edhe pritjet janë për qytetarët e Kosovës që do të ketë një ndryshim radikal në qeverisjen e Kosovës. Kjo është me rëndësi, ndërsa natyrisht se koalicioni ka menduar me kujdes, ka bo ofertë për kandidat për deputet tashmë certifikuar, edhe do të jenë numrat nevojshëm edhe të mjaftueshëm që ky koalicion me vazhdu detyrën, domethënë me kriju ekzekutivin. Jemi live në Facebook, shikues nderuar, se zakonisht mund të bëni pyetje për mysafirin tim të sotëm, zoti Daud Haradinaj, dhe disa prej tyre sigurisht që do t'ja parashtroj mysafirit. Kur po flisim për numrat, është spekuluar, nëse mund të themi kështu shumë, ditëve të fundit se deputetët e AKR-s janë ata që do të vinë me ju në qeveri. Nuk dini se do të keni edhe në LDK, sepse LDK-ja ka një pozicion të paktën zyrtarisht që thotë në asnjë formë nuk do të vijë me ju në qeveri. Ja, unë mendoj që LDK-ja ka pas një pozicion kritik për shkak të partnerit tanë PDK-s në këtë rast, por akoma nuk është asgjë definitive. Do thonë, unë me kretë që më ju siguroj është që numrat janë mjaftueshëm për krijimin e qeverisë, ndërsa nuk do të nalen diskutime deri në sekondën e fundit, kur vetë shtirret seanca, domethënë deri në atë minutë kur gjë nuk është definitive. Unë nuk po flas për subjekte caktuar politike, qoftë për AKR-n ose LDK-n ose deputet caktuar,
por e dini gjatë që jemi shumë seriozisht të punu që ky ekzekutiv mi pas për krajen e nevojshme legislative, dërsa mi marë përgjësit edhe mos me humë kohë Kosova, por me startu me përgjësit e ekzekutivit edhe me ato pritjet, si që thash edhe ma herët. Nuk jam mjetar me folë për emna ose për subjekte politike, cilat janë, as nuk jam edhe i autorizum, por ju siguroj që gjithë shka është të kryme, presim vetëm certifikimin zyrtar edhe thirrjen e seancës dhe ju do t'jeni dëshmitar që keni me pa vetë që gjithë shka është okej. Deri, po e zëmë shtu janë 65, 70, 67, dhe ku janë numrat, zotja Radinaj? Edhe njerë për sëriti, dhe më thonë, në krejtësisht nuk jam njeri i pasionum. E qatë, po përflitet shumë, sepse janë diku 65 numra për votimin e qeverisë, nëse nuk do të ketë koalicion më gjërë. Tashni, nëse janë 65, nuk janë keq, nëse janë ma shumë edhe ma mirë, por krejtë që është me rëndësi edhe për opinionin publik, është se koalicioni i ka numrat e mjaftueshëm për me udhëheq qeverinë, për me kriju qeverinë e Kosovës. Legislativi do t'jetë funksional dhe ky legislativ do t'jetë në shërbim në përkraje, por edhe në kontrol në mbikëqyrjet e ekzekutivit tashëm. Dërsa sa numra janë, edhe pak ditë edhe do t'a sheni vetë. Mirë, po provoj t'jem pak konkret, sepse po ju kuptoj në njërën si po flisni, po a mund t'a pohoni që janë 65 numra? Nuk e pohoj, as nuk e mohoj, mund t'jenë ma shumë, mund t'jenë aty pari, por është edhe njerë përsëris me rëndësi është arritja e kuotës mjaftueshme të numrave në Kuvenin e Kosovës. Përfaqësues të popullit të cilët do t'i japin mandat ekzekutivit tashëm, do t'jenë numrat mjaftueshëm që me i garantu një stabilitet funksional të paktën për 4 vjetashëm. Është thënë edhe nga vlla juaj zoti Ramush Haradinaj se do t'i bëni ftesë zyrtare Lidhës Demokratike të Kosovës për një takim për të parë mundësitë e bashkëpunimit për të bashkëqeverisur me ta. Do të ndodhë kjo ftesë tashmë me që po thoni që i keni të siguruar numrat? Nuk mendoj që unë e thash edhe më herët që nuk jemi të mbyllur, ne kemi kontakte të rregullta me plot zyrtar të LDK-s, po pse mos më thonë edhe të partive tjera parlamentare në këtë rast, ne nuk jemi, domethënë për post dallim politike, s'kemi kur gjë tjetër, domethënë ndryshim e kemi thonë hapun që kemi vullnet me pas një bashkëpunim ngushtë, pavarësisht, domethënë edhe në rast se një subjekt politik mbetet në opozit prapë se prapë ne do të jemi aty dhe do të jemi bashkëpunues, do të jemi të hapun për me pranu edhe kritikat edhe këshillat në të mirën e vendit tonë. Do të thotë nuk do të jemi një ekzekutiv ignorant, por do të jemi një ekzekutiv ose edhe një shumicë parlamentare e cila do të jetë e gatshme me bashkëpunu çkado që është në interes të Kosovës me secilin prej atyre të cilët nuk mund të jenë pjesë e shumicës në këtë rast ose ne po flasim për pozitë dhe opozit. Por mendoj që në Kosovë ka nevojë mos me humbë kohë, pritjet janë shumë ndaja, kemi probleme shumë serioze përpara. Tu fillu pej më të lehta deri në të transformimi FSK-s, krijimi i ushtrisë Kosovës, demarkacionin, i kemi po ashtu Zajnicën, që fatbarësisht tash e kemi edhe një vendim gjykatës kushtetuese e cila e saktëson ose e limiton kompetencat e atij mekanizmi, kështu që po do të thonë nuk guxoj me humbë kohë. Ne duhet me lëviz shumë shpejt edhe jam shumë i bindur që vera do të jetë me qeverinë e re. Marr parasysh paktën deklarimet zyrtare, qëndrimet zyrtare të Lidhës Demokratike të Kosovës, a prisni ju që të ketë ndryshim pozicionit të saj ka ftesës që do t'ja bëni? Secili subjekt bashkëmi ka analizat e veta, e kontrollon situatën, e këshyr çfarë gjendje ka të elektoratit, pozitën e vet politike, do thotë unë jam i sigurt që edhe LDK-ja bën analizën e vet nevojshme dhe natyrisht se ndoshta ajo të gjithë janë qysh me thonë të mendimit e njëjtë, por në rast se ata e shohin që është e mirë për Kosovën, është e mirë edhe për vetë LDK-n të jenë pjesë e përbashkët. Atëherë unë mendoj që edhe unë isha kontra, po pse jo edhe vetvendosja, domethënë me e pa një mundësi të tillë, sepse ne kemi një të kaluar një përvojë jo të keqe me LDK-n, sidomos në periudhën kur vetë zoti Rugova ishte gjallë, po kemi edhe një funksionim opozitar me vetëvendosin që kemi bashkëpunuar jashtëzakonisht mirë një kohë, deri në sa, domethënë nuk kemi arritur marrëveshjen e caktuar për një koalicion përbashkët. Do thotë e përsëris edhe një herë, unë mendoj që Kosova ka nevojë për një ekzekutiv të fuqishëm, ka nevojë për një parlament stabil me numra solid, i cili nuk mbetet pengesë e kalimit të vendimeve në Kuvenin e Kosovës. Pra, duke qenë se ju thoni që i keni siguruar numrat dhe pohoni se shumë shpejt do të krijojnë institucionet, a i bie kjo që nuk do të humbni shumë kohë duke kërkuar alat tek subjektet tjera? Nuk besoj që ka nevojë, domethënë, me humbë kohë. Unë jam i bindur që veç tash edhe partnerët, domethënë, janë të e bërë strategjinë qeverisë, programin qeverisë, janë të i harmonizu pikat, domethënë, janë të i skanu gjendjen në nivel Kosovë.
ka shumë gjana cilat duhet më inkorporu mrena programit qeverisë, edhe nuk shoh asnjë pengesë për me startu, domethënë në momentin që veçtirët Kuveni i Kosovës do të jemi të gatshëm për me vazhdu tutje. Nuk shoh asnjë problem kohor ose ndaj humbje kohë në këtë fazë fare jemi sot. Dhe kur besoni që do të thirret seanca solemne e Kuvenit të Kosovës? Po tash në bazë praktikesh, domethënë fill mas certifikimit zyrtar të rezultateve, mas ankesave për ashtresa ushqyrtimit tyne, nuk merr shumë kohë. Në bazë praktikës në kalumen, domethënë seancat zakonisht janë thirrë mrena javës ose një javë më vonë, por kjo i bën që nuk do të humbet shumë kohë, me qenë se edhe nuk pres shumë edhe ankesa në këtë rast, domethënë për kandidatëve për deputet, pasi që ne kemi konsideru një proces të rregull zgjedhor, pavarësisht që kanë qenë zgjedhjet jashtëzakonshme, KQZ ka kryer detyrën e vet, edhe shihet që ka arritë efektshmërinë pozitive që ne me pas zgjedhje normale. Do të thotë jo si në të kalumen që kemi pas vrejtje edhe të mbrëmshme, po kemi pas vrejtje edhe për faktorin ndërkombëtar për cilësinë e dobët të organizimit zgjedhjeve. Mendoj që këto zgjedhje për momentin duhet konsideru si më të mirat mas luftës së sot. Do të thonë një kund qeda, një kund demokratike, qytetarët e kanë shprehur vullnetin e vet. Rezultati është ky që është, të gjitha subjektet politike kanë pranuar rezultatin që është edhe kjo me rëndësi. Nuk kemë pas incidente, nuk kemë pas probleme, secili ka shpalos ofertën e vet, platformën e vet. Kjo është një mesazh edhe për Bashkimin Evropian që Kosova ka përmbush një standard që paktën për shembull në rajon po ka shumë probleme, ne jemi tregu që dimë me organizuar, dimë me funksionu si shoqëni. Zotja Adina, po zëm që me datën 10 korrik mund të konstituohet Kuvendi i Kosovës. A i bie kjo që më së largu deri me 15 korrik qeveria do të votohet? Nuk përmeni data fikse, se janë këto tema cilat do të thotë ju takojnë leadershipit. Edhe kuptohet që kjo është, ndoshta është prolongim i gabueshëm në rason jepi një datë caktuar. Nuk jam përgjegjës për me dhënë data caktuar, por në bazë praktikës në të kaluarën nuk kemi humbur shumë kohë. Do të thotë fill mas certifikimit rezultateve, neve veç në kalumen e maj mend që ka qenë 9 ditë pas certifikimit zyrtar, do të thotë që nuk shkon përtej mesit korrikut. Konstituimi i Kuventit apo formimi i qeverisë? Tashti do ta shohim se si do të procedohet, do të shkojnë për i det apo do të jenë një seancë veçantë për ekzekutivin. Këto janë gjëra krejt teknike të cilat janë me rëndësi hiç. Me rëndësi është që mos me pas pengesa, mos me pas vonesa. Kjo është e rëndësishme dhe mendoj që Kosova edhe një herë përsëriti verën do ta ketë me ekzekutiv të ri. Verën do ta ketë korrikun? Tash kuptohet, domethënë te korrikut e tutje jemi në sezonin veror, por kjo është domethënë më së sigurt. Është bërë debat jashtëzakonshëm dhe gjithandaj ka lajme edhe për rolin që do ta kenë deputetët e listës serbe në ekzekutimin e ardhshëm. Si do të jetë roli i tyre së këtu? Rolin do ta kenë ato përgjegjësitë që cilat ja jep Kushtetuta e Kosovës, ligjet rregullore të Kuvenit, to janë përgjegjësitë që cilat ja ka garantuar dhe as do të kenë. Kishte raportime që ata kërkojnë pozicione të larta me partnerët e ardhshëm të qeverisë. Është saktësuar. Është saktësuar se kujt takon kryetari i Kuvenit, vendimi i gjykatës kushtetuese ka saktësuar që subjekti ose koalicioni fitues do ta udhëheqë Kuvenin e Kosovës. Do të thotë më shumë janë ndoshta edhe ka pak spekulime në media, por që unë jam i thirrur më referu, unë nuk e di që ka pas një kërkesë zyrtare të tillë. Ata i kanë përgjegjësitë të veta të garantuar me kushtetutë, me rregullore Kuvenit, gjitha ligjet që i kanë, ato do t'i kenë edhe ne do t'i trajtojmë si qytetarë të Kosovës. Do të jenë partner të qeverisë. Jo, ata që do të jenë partner aty në javë jep Kushtetuta e Kosovës, por unë mendoj që do të ketë një interesim që për të mirën e vetë qytetarëve serb, shpresoj që edhe serb deputet do të punojnë më shumë për qytetarët e vet, jo për Beogradin zyrtar. Dinaj, derisa ju po shprehni sigurinë që do ta formoni qeverinë shumë shpejt pas konstituimit të Kuvendit, në anën tjetër kemi edhe biseda dhe planet e vetëvendosjes dhe të LDK-s për ta formuar qeverinë, ju marrin sikur do të dështonin provën për ta formuar qeverinë. Është drejt legjitime, në demokraci kjo është rezultati zgjedhor, në rast se për shembull koalicioni aktual nuk e ofron shumicën, atëherë tani do ta shohim se si do të shkon matutje. Por po gjendjen çfarë kemi sot për sot, unë mendoj që kjo histori është e marruar, do të thonë koalicioni aktual që unë i takoj ka numrat e mjaftueshëm edhe mendoj që përsëris për të satën herë që kjo punë është e kryme dhe shumë shpejt do të fillon punën e ekzekutivi i ri. Dhe kur filloj punën e ekzekutivi i ri janë disa çështje të cilat janë premtuar se do të kryen me urgjencë të madhe, siç është demarkacioni, një temë e cila për gati 2 vite ka qenë tema kryesore edhe në Kuvend dhe në qeveri dhe në media gjithandaj. Si do të zgjidhni këtë çështje? Ne
do të zgjidhim këtë çështje që ashtu që kemi lypë që shtaterë që 2 vjetë. Ne kemi kërku një krim, një trupe të re, e cila do të jetë e gatshme për rinegociem me Malin e Zi, që do të kërkon mbështetjen edhe të faktorëve relevant ndërkombëtar, në këtë rast SBA-s dhe BE-s, edhe ne fatbarësisht nuk kemi probleme me shtetin malazez, do të kemi raportet mira ndërfaqënësore, kemi njohje reciproke. Mali i Zi ka shumë interesa për Kosovës, sidomos gjatë sezoneve verore turistike, miliona euro shkarkohen Mali i Zi. Do të thotë ne nuk kemi asnjë pretekst, as pretendim territorial për Malin e Zi, por besoj shumë që edhe Mali i Zi nuk ka pretendime territoriale ndaj Kosovës. Kështu që është një zgjidhje në rast se, domethënë, ka një vullnet, një gatishmëri të leadershipin në Kosovë që do të ketë, ky problem do të jetë i zgjidhshëm shumë lehtë. Kishim sot një deklarim të një zyrtari qeveritar të Malit të Zi se demarkacioni tashmë është çështje e brendshme e Kosovës, sepse për Malin e Zi është çështje e kryer. Jo, tash shumë zavend si zyrtarëve të Malit të Zi, po na e dim që kjo punë nuk është kryer. Kufini do të kthehet ku u kon aty në Çakor edhe në Kull, sepse aty u kon historikisht aty do të mbetet. Edhe unë jam i bindur që vullnet në palën malazeze do të ketë për me rinegociu, sepse edhe ata e din që kjo marrëveshje është e gabueshme, dëmtohet Kosova mbi rreth 8800 hektar tashmë, siç është thonë publikisht. Unë nuk jam ekspert i asaj fushë, por ashtu pretendohet, dhe jam i bindur që edhe Mali i Zi do ta kupton drejt se ka nevojë për partneritet me Kosovën. Pra ideja është të rrezohet me votë në kuvend dhe pastaj të nisin procedura tjera? Ja, cilën do formë që mendojnë që është më e mira, duhet me praktiku, por unë mendoj që më e mira formë do të ishte rinegocimi. Do të mos ta sfidojmë kuvendin me një marrëveshje të tillë, por të kthehemi në tavolinë për çdyti, të rinegociojmë. Për shembull, sot e kemi rastin e zgjidhjes problemit me Slovenisë edhe Kroacisë prej vitit 2009, nëse s'ka bëj, arbitrazhi në Tribunalin e Hagës sot e ka përcaktuar se kush ka pas drejt. Do të thotë janë 2 anëtarët NATO-s, 2 janë shtetet BE-s, edhe më në fund arbitrazhi sapo vjen mas 8 vite e dha verdiktin final se kush e ka të drejtën ose ku është saktësisht vija kufitare. Do të thotë ne për mos më shku në arbitrazh, ne po kërkojmë edhe po insistojmë në rinegocim të kësaj marrëveshje. Dhe nëse do të shkojnë në arbitrazh, do të jemi të detyruar si shtet që ta pranojmë vendimin e arbitrazhit. Ne do të jemi jo vetëm të detyruar, por ne do të jemi sponsor të materialeve, dokumentave, provave, jurisprudencës, mbrojtjes saktuar kauzës tonë, do të thotë se kjo nuk është krejt e thjeshtë. Do të thotë shteti janë do të jetë në dispozicion të mbrojtjes së qëndrimeve të cilat i kemi. Jo si në kalumen që për shembull në Ngul më kanë insistuar që kufini është këtu ku është sot, domethënë Savinovod e mbjellu, që në fakt domethënë vetëm ka ona e Zhlepit të edhe në shumirat pjesë të Kosovës, rreth 5.5 kilometra vija ajrore, do të thotë është shmang, është hyrë brenda kufini. Edhe ne besojmë shumë që arbitrazhi edhe në rast se final, domethënë nëse deri këtu më rrim, atëherë edhe arbitrazhi do të merr një vendim në favor të Kosovës. Po gjithsesi secilin variant ju mendoni që do të kthehet pika kufitare aty ku ka qenë? Ne do të insistojmë me çdo kusht që kufini mu kthy në Kull edhe në Çakor pikërisht për shkak se u kon historikisht. Edhe ne po thojmë që këtë gabim do ta mermetojmë, do ta përmirësojmë edhe presim njëjtën lëvizje që do ndodhë ka Mali i Zi, sepse Mali i Zi ka nevojë për ne, na kemi nevojë për ta. Nuk kemi asnjë arsye, domethënë mu shqetësu, as ata mu shqetësu për neve, por me rikuperu një dëm caktuar të cilën e kemi fatkeqësisht me dorën tonë kemi nënshkruar. Janë edhe 2 tema tjera që po vlerësohen shumë të rëndësishme, është asociacioni i komunave me shumicë serbe dhe ajo temë që sa vite dhe formimi i ushtrisë së Kosovës. Si do t'ja bëni fillimisht me asociacionin? Asociacioni bashkim ne kemi pas një ankesë nga presidentja ose më shumë ka kërkuar një interpretim të kësaj marrëveshje, mas një presionit opozitës në atë kohë, edhe gjykata kushtetuese ka konstatuar ose ka gjetë, domethënë shkelje në 23 nene. Do thotë krejt ai vendim e përshkruan se çfarë formati do të jetë asociacioni. Asociacioni nuk do të jetë as 1 milimetër më shumë se sa e thotë vendimi i gjykatës kushtetuese. Edhe unë mendoj që kjo histori e ka marrë epilogun e vet për shkak pikërisht atij vendimi që gjykata kushtetuese e ka marrë vet me kërkesën e presidentes. Do thotë unë nuk shoh problem në këtë pikë. Diçka tjetër është tek ushtria. Si do t'ja bëni ushtrin? Do të arrini që t'i bindni edhe deputetët e pakicave që të votojnë në mënyrë që të bëhet me ndryshim kushtetues? Si që bashkim, në çdo variant Kosova do ta ketë ushtrin. Dhe kjo është punë cilën tonë duhet me kuptu. Kemi humbilës shumë kohë, pse nuk e kemi deri sot, por tash se cili do të jetë modaliteti i formimit të ushtrisë Kosovës, kjo mbetet të shihet. E mira do të ishte që edhe vetë serbët e Kosovës, deputet në këtë rast, ta kuptojnë që krijimi i ushtrisë Kosovës nuk nënkupton ose nuk paraqet rrezik
për asnjë qytetar. Pikërisht për shkak se edhe vetë serb, për shembull, do të jenë pjesë e kësaj trupe. Ne edhe sot kemi rreth Belesune Kumullëç komisionin në legjislaturën e kaluar, sigurisht, kemi dikon 72 serb që janë edhe për ju siguroj që asnjë fije problemi nuk e kanë. Kanë Ferizaj, kanë Gjelan, kanë Mitrovic, kanë Istog, kanë komandë përgjithshëm këtu, kanë kazermën Adem Jashari. Do të thotë gjithkund janë të inkorporuar dhe funksionojnë perfekt. Uniforma i bashkon të gjitha nacionalitetet. Uniforma edhe vetë fjala unik në kupton barabart, unik, nuk ka ndarje. Mendoj që serb duhet me kuptu që krijimi i kësaj trupe do të jetë në të mirën edhe tyne. Ne do të jemi edhe sponsor të paqes, jo sponsor të rrezikut në shteti fshi, se nuk e kemi atë qëllim. Ne këtu e kemi NATO-n, ne pretendojmë me kon partneri NATO-s, me kon antari NATO-s dhe IBE-s, si Kosovë, edhe pikërisht për këtë arsye. Kosova duhet ta ketë ushtrinë e vet, sepse ne nuk mund të jemi pjesë e NATO-s përderisa nuk e kemi mekanizmin. Shumë njerëz e keq kuptojnë, nuk e dinë, shumë mendojnë që ushtrit hyn në NATO. Ushtrit nuk hyn në NATO, sepse aleanca NATO është politiko-ushtarake. Shteti i Kosovës bëhet antar i NATO-s, tani mbrana këtij shteti duhet të ketë trupa ushtarake, duhet të ketë mekanizma ushtarake. Ne në fakt i kemi sot, por që duhet ju rriten kapacitetet, ju ndrohet misioni, ju ndrohen përgjegjësitë e kështu me radhë. U provua, ishte një tendencë që të ndryshohet misioni nëpërmjet ndryshimit të ligjit, por kishte shumë reagime dhe u stopua kjo çështje që të provohet sërish me ndryshime kushtetuese. Do të shtjerën të gjitha mundësitë që kjo çështje të marrë epilogun me ndryshime kushtetuese? Ne do të bëjmë përpjekje edhe tash na gëzon fakti për shkak se edhe vetë faktor të relevant për shembull ambasadori amerikan ose sekretari i NATO-s ose shumë prej aktorëve dominant faktin në Evropë, në botë, e kanë bërë me dije, domethënë, edhe vetë Beogradin zyrtar që Kosova do ta ketë ushtrinë. Nëse zgaboj ambasadori Dellavi e ka thujë që ky do të jetë veti i ushtrisë Kosovës në një rast. Do të thotë ka një vullnet përgjithshëm për me përkrah transformimin me ndrime kushtetuese, e që unë besoj shumë që edhe serb tashmë, domethënë, lista serbska mbrana aty do të ketë deputet që e kuptojnë me saktësi se krijimi i ushtrisë Kosovës është në të mirën e përbashkët dhe nuk e rrezikon asnjërin palë. Për këtë arsye unë mendoj që Kosova do ta ketë ushtrinë, por që nuk i mohojmë edhe mundësitë e variantet B, siç është quajtur. Tendenca për me shku me një ligj, kur gjë mos pas të arrit efekte, ka arrit që faktorit ndërkombëtar ja ka bë me dije që Kosova ka nevojë për me pas ushtrinë. Sidomos këto lëvizje kur po ndodhen, kemi parasysh pak, domethënë tendencat e ndikimit rus, armatimi i shtumë, Republikën Serbe, tendencat për destabilizim Malin e Zi, pa tendenca me sa kom dëgju tash edhe nëpërmes media, në Maqedoni, domethënë Kosova nuk guxon të sillet shumë me imun, domethënë ne nuk jemi imun ndaj këtyre rreziqeve. Tani e kemi terrorizmin që është një element tepër i rëndë, domethënë, që na sillet rreth Kosovës, që kemi elemente ndoshta edhe të brendshme. Kështu që ne duhet i kemi mekanizmat tonë, edhe të mbrojtjes, edhe të punëve të brendshme të sigurisë, edhe të inteligjencës duhet i kemi të plot fuqishëm. Zëradina, të kthehemi edhe një herë çështjes së zgjedhjeve, një nga oponentët tuaj politik, me cilin keni pasur jo pak polemika gjatë kohëve të fundit, sekretari organizativ i Lëvizjes Vetëvendosje, nëpërmjet postimi pas rezultateve ka pyetur nëse e din dikush se ku ka mbetur Davut Haradinaj. Okej, falenderoj bashkëvendasin, se ku mbetet që në studio të RTK-s, ku besoj po na shohin qytetarët e Kosovës. E lidhë të me numrin e votave. Tash domethënë ndoshta i ka pëlqyer rezultati personal, po mos priton ta lexon edhe numrin 50 sa vota ka marrë se edhe gjon përgjigje. A ka ndonjë mundësi bashkëpunimi me Vetëvendosjen dhe sidomos mas polemikave të shumta që keni pasur pikërisht me zotin Molliçi? Unë personalisht kur nuk kam pas asnjë polemik, keq asnjëherë, pavarësisht që ndoshta dikush ka tentuar për me dhënë dimension polemika personale, as nuk tentoj përkundrazi, domethënë e një mirë familjarisht. Në çudit ka njerë, edhe kuritet ka njerë me deklarata fyse që i bën, po për ndryshe kur s'kum pas as nuk kam. Edhe unë sa për raportet një me një, mekanizmi politik i te i kalon një individ. Ne jemi organizat politike, sikur se besoj janë edhe Vetëvendosja, dhe nuk shoh pengesë në rast se një individ ose dy individ edhe mund të kenë mos pajtime. Dhe këto mos pajtime një ose dy individi nuk prishin mundësinë që të ketë bashkëpunim mes subjektësh? Jo, unë po them organizata shumë e madhe për me marrë vendimet, nuk mbahen shumë për shembull qëndrimet individuale, qofshin Davut Haradinajt apo një zyrtari tjetër të aleancës, sepse ne kemi mekanizma funksional, kemi këshill drejtues, kemi kryesi, kemi
oponent tjerë vendimarrës mbrana subjektit politik, edhe ata i marrin vendimet, nuk merren vendimet individuale në asnjë subjekt politik. Unë mund të kem qendrim personal, qendrimi jam personal edhe respektohet ndoshta në subjekt, por kaq përfundon. Zotja Haradinaj, me që tash po presim certifikimin e rezultateve, i përmendëm certifikimin e rezultateve zyrtar, e përmendëm asociacionin, demarkacionin dhe ushtrinë. 3 tema të mëdha, ju thoni që do të kryen brenda aktiviti me Ramush Haradinaj kryeministër? Nuk thash që kryen brenda aktiviti, bashkem edhe ndoshta vetëm ke kuptu, por unë thash që na presin këto tema. Ekzekutivin e ardhshëm e presin këto sfida. A do të kryen? Ne do të punojmë dhe do të jemi shumë aktiv që sa më shpejt mu zgjidhë këto probleme, se zgjidhja e demarkacionit tashmë fatkeqësisht është edhe kusht për liberalizimin e vizave. Por nuk është vetëm një kusht. Do të thotë qytetarët kanë njerë dhe janë lajthit për politikave ditore të thonë që demarkacioni ka bo pen caktuar për shkak për liberalizim, nuk qëndron krejt. Se krahas demarkacionit është lufta kundër krimit të organizuar, korrupsionit, i kemi një mëri para kushte që ne duhet të mrrim, barazi, drejtësi, standardet, domethënë të rregullta. Këto janë kërkesat cilat edhe me të drejtë deri dikun beja i kërkon prej neve. Por demarkacioni është parakushti kryesor për me ardhur deri te liberalizimi. Për këtë arsye prioritet mbi prioritete do të jenë krijimi i ushtrisë dhe zgjidhja e problemit demarkacionit. Dhe një verë e nxehtë që po quhet kështu nëpër media tash do të jetë edhe me faktin se pritet aktivizimi i gjykatës speciale, me që siç u tha dje, nga java e ardhshme nuk do të ketë asnjë pengesë ligjore që të ngriten akt akuza ndaj atyre që dyshohen që kanë bërë krime gjatë asaj periudhe. Do të ketë destabilizime të mundshme në Kosovë? Ne kemi thonë hapun në raport me gjykatën, unë e kam konsideruar si mekanizëm i padrejt, i pandershëm ndaj Kosovës. Por unë mendoj që kjo histori do të përfundon të mirën e Kosovës, njerëz që kanë luftuar nuk do të mu ligështu para kësaj sfide, edhe pse unë e di që është sfidë pa merit për Kosovën, por nuk duhet mu ligështu para kësaj betejë, duhet me luftu me fitu edhe këtë betejë, sepse fitoria në këtë betejë do të jetë fitore edhe vetë Kosovës. Ideja se ka individ dhe s'ka individ, ato nuk qëndrojnë, sepse ajo trup e drejtësisë ndërkombëtare është krijuar mbi një raport super tendencios që ka qenë në kohën nëse s'gaboj në vitin 2010 nga ish senatori Marti, por që unë mendoj që nuk ka pas tendencë për drejtësi individuale siç po quhen, por derisa nëse ashtu do të thotë ne alas kemi marrë përgjigje ose drejtësi për 12.800 shqiptarë dram. E mos flasim për mbi 1 milion prona e objekte të rënum private, do të thotë kur su përgjigj për gjitha këto, ndërsa bëhet lafta ashtu për shkak për një reaktualizim të drejtësisë ndërkombëtare në raport me ish pjesëtarë të UÇK-s. Secili do të mundi krenar me të kalumen e vet, edhe unë personalisht njëna shumë krenar. A besoni ju që të dyshuarit potencial, të akuzuarit potencial nesër nga kjo gjykatë sociale do të bashkëpunojnë me këtë institucion të drejtësisë ndërkombëtare pa krijuar pakënaqësi dhe trazira në vend? E kalumja janë ka dëshmuar që ne nuk i ikim drejtësisë. Do personalisht vetë e kem pas rastin e Ramushit 2 herë, kem pas rastin Lima, nëse s'gaboj Lima 1, 2 toni Kleçka, ku di unë ka pas numëri rastesh, kem pas grupin Drenica, kem pas edhe i kemi akoma grupin e Llapit, po ashtu u koni Prizrenit, u koni Shalës, u koni Kaçanikit, e kalumja janë ka dëshmuar që luftarët e UÇK-s nuk i ikin drejtësisë. Nuk kanë asnjë motiv, asnjë arsye për me u shmang drejtësisë. Ajo që u quj që janë një re zeze, një re bardh, fatkeqësisht domethënë nuk u kuptu drejt për meje kur e kam kërkuar që mos më emiratu në kuvenin e Kosovës, ndërsa sot është një realitet ky që është. Unë pres për gjithve që mos më trajm syni para kësaj sfide që i pret. Do shkojmë me pak marketing, do të kthehemi pas marketingut sërish me zotin Daut Haradinaj për të vazhduar intervistën. Qëndrojmë ne. Jemi rikthyer në transmetimin të drejt për drejt, jemi në studion e IMAZHit me zotin Daut Haradinaj, deputet nga Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, tashmë i rikonfirmuar për herë të dytë. Dhe do të vazhdoni të jeni deputet apo do të kandidoni për kryetarin e Delçanit, sepse disa herë keni thënë që ka mundësi që të shkoni dhe atje? Unë në bashkim tashmë se vetë u kthym të rikandidimi edhe rizgjedhja, kisha pas dëshirë një herë nëpërmes kësaj studiumi i falënderuar gjithat numër të madhë, rreth 30.000 qytetarë që ma kanë dhënë besimin për herën e tretë, me bindje që pavarësisht çfarë përgjegjësie do të kem të ardhmen, nuk i zgënjej. Do të mundohem me kohën ai që më kon tash edhe besimin e tyre me kthyen të mirë. Ndërsa sa i përket angazhimit tam në komunën e Deçanit, unë jam kryetari i Aleancës në Deçan, i Degës,
dhe këmë bo një punë të mirë, rezultatet e funit e kanë dëshmu që me një mobilizim, angazhim përbashkët, falë gjithë aty në kolegëve, bashkëpunëtorëve, me gjitha forumet që kemi punu, kemi arrit një rezultat ekstrem të knaqëm. Dhe tot për 7.300 dhe 11.500, që është një pothuajse gati 2 pishim i rezultatit. Tash është kretë qashtje se si do të ndodhë në tarmën koalicioni, çfarë vendimesh do të marrin partnerët tonë, po me tekst veçantë aleanca do ta përcaktojnë se a duhet Daut Haradinaj me konë Deçan apo jo. Cili është vullneti yt personal? Personalisht kam vullnet me shku në Deçan, do akum thonë edhe përsëriti çdo herë, por me qenë se jam kryetari i degës, pavarësisht çfarë detyre do të kem në tarmën, Deçani do të jetë prioritet. Ka nevojë për projekte, ka qenë i linçum me dashje, tash shumë vite, do thotë nuk ka zhvillu, infrastruktura është tepër e rënuar, pothuajse kryetari Selmanaj me shumë vështirësi ka arrit me i kriju atë infrastrukturë të sodit që është i vetmi qytet në Kosovë që nuk ka pas kanalizim për shembull. Infrastrukturat rrugore u konë rënuar skajshëm dhe sot kemi arrit që shatrat me qenë të lidhme me asfalt, por ka shumë probleme tjera, për shembull rrugë të bjeshve, shfrytëzimi i asaj pasunie janë resurse shumë të mëdha. Tokat bujqësore për shembull që i kemi na nuk ka pas një mbështetje për qeverisë, pothuajse hiç fare. Do thotë nëse flasim për infrastrukturën e përgjithshme që e lidh regionin perëndimor të Kosovës, ku bojnë pjesë rreth 620.000 banor, do thotë akoma jemi mbet, e keni pa vetë rrugën Pej-Gjakov, do thotë nëse kthyerim rrugën Deçan-Gjakov, rrugën e Plavës për shkak që i kanë dha fillim 50.000 euro, unë kom bëj gara atë natë kur është votu buxheti, u kom thonë me 50.000 euro as vinë e bardhë midis, nuk më e vizatoni se lema me kriju rrugë. Do të to do të jenë prioritet pavarësisht rolit tam. I kemi rrugën për Plavë, duhet më krye rrugë, e kemi rregullimin e shtratit Bistrica që duhet më rregullu ajo pjesë, është rregullimi i rrugës ka kisha siç po quhet tash për Gryk Deçanit që është tepër me rëndësi. I paski studiuar sikur jeni bërë gati që të kandidoni për kryetar Deçan. Po prapë përsëritet, do të thonë atje kam një ekip shumë serioz, shumë profesional, i kanë kriju gjitha projektet, i kanë bërë gati. Ato projekte nuk zgjidhen me buxhetin e komunës Deçanit, ato kërkojnë buxhet në qeverinë e Kosovës, por kudo që të jem, do t'i shtyj këto projekte se unë mendoj që janë në interes edhe vetë komunitetit, jo vetëm në Deçan, por për shembull rregullimi i turizmit në Grykën e Deçanit është mirë në përbashkë, sepse vjesht janë çuditërisht, domethënë ne e kemi atë pasuni, e Deçanit i ka rahise me kon gjithë bjeshkës, nuk është domethënë tash akoma nuk janë shfrytzuar. Bjeshk shfrytzohen pothuajse në 4 sezona. Do thotë aty mund ta shfrytëzosh sezonin dimnor për skeme, për gjitha ato, po pse jo tani domethënë sezonin pranveror për kullosa, sezonin veror për turizëm. Jo vetëm sot nëse shkonin ato pjesë i gjoni me mija banor, por infrastruktura mbetet akoma ajo që ka qenë para luftës. Nëse do të kandidoni zoti Haradinaj, a do të ketë ballotazh në Deçan? Nuk e di ta përcaktojnë qytetarët e Kosovës, por jo, tash ky rezultati i funit me zgjedhjet parlamentare, domethënë jep shumicën absolute për aleancën. Do thotë kemi arritur një përqindje tepër të lartë dhe nuk shoh ndonjë problem. Nuk e bëjmë llaf punën e balotazhit, sepse nuk ka, domethënë, konkurrencë. S'ka konkurrencë. Po në komuna tjera me që tash kemi zyrtarisht të caktuar datën për zgjedhjet lokale, AK-ja si do të jetë me kandidatura? Tash ne jemi në fazën e shqyrtimit, domethënë, kandidatura. Mendoj që do të marrim shumë seriozisht rezultatet e fundit, do të bëjmë analiza se ku jemi dalë mirë, ku kemi gabu, ku kemi lëshu, do të thotë çysh më i remetojmë këto gabime. E di që do të jemi shumë kujdesshëm në hartimin e listave për asamble. Kandidatura do të jenë shumë serioze, do të garojmë me elitën e aleancës, po pse jo edhe me njerëz që mund të jenë pjesë e aleancës në të ardhmen e afërt, me bindjen që rezultatet jenë edhe më të mira se sa këto që dolën sot, por fatbarësisht, domethënë, sidomos pjesa perëndimore e Kosovës, rezultati është rikthyer në favor të aleancës në një përqindje shumë të mirë. A do të ketë bashkëpunim me partnerët aktual që i keni zoti Haradinaj në zgjedhjet lokale? Po në zgjedhjet lokale mbarësisht për komuna bashkim. Ne kemi kaluar, kemi pas bashkëpunim. Për shkak në Prishtinë jemi me vetëvendosjen bashkëqeverisje. Do thotë qeverisje komunale po flasim. Kemi pas në Gjelan me LDK. Kemi pas në komuna tjera me PDK. Do thotë mbarësisht për specifikave të nivelit komunal. Sepse secila komunë ka specifikat e veta, por ne po tentojmë që të marrim përgjegjësinë e parë. Do thotë ne po tentojmë të fitojmë komunat.
por gjithmonë balotazhi është ai të cilin ty të jep pozicionin. Do thotë secili që hyn balotazh, atëherë ti shqyrton mundësitë, shqyrton qëndrimin e elektoratit se për cilin kandidat është më shumë, edhe natyrisht është pjesë e përbashkët e ekzekutivit, do thotë si merren vesh palët. Pra, edhe me asamble, edhe me kandidat për kryetar do të shkoni vetë fillimisht? Jo, nuk e thash në kuptimin klasik që do të shkojmë vetë, po ne do të garojmë tash. Po tash se si do të jetë modaliteti, kjo mbetet e shihet. Por tash po e marrim shembull Skënderajin, do të thonë çka kemi shku bashkë, do të thonë ajo dihet kush fiton. Ose për shembull Deçan, nuk kemi ndonjë arsye të fortë për me bëu koalicione ku diun, do të thotë ka specifika. Për këtë arsye tash varësisht prej komunave edhe përgjithësitë do të jenë shumë më strikte, do të thotë ne po synimi janë është do të thonë me dy pishu rezultatin aktual. Po, partneriteti si mundësi ekziston? Nuk e përjashtojmë kurrë, do të thotë edhe nuk është mirë me përjashtu mundësinë e bashkëpunimit, po jo vetëm me partnerët që i kemi, por tash edhe njëherë ka komuna, për shembull, që kemi bashkëqeverisjen për Izaj, kemi bashkëqeverisjen Lipjan kemi pas, me LDK-n, kemi pas me PDK-n, komuna tjera, varësisht për specifikave të lokalitetit. Do të dihet bot nërshi që elektorati vena i aleancës me LDK-n bashkëpunon perfekt, vena, nuk është shumë i afërt, kjo më varet edhe që është delë rezultat. Po, në nivel qendror, deri bashkëpunimi deri tashëm ju ka dhënë shenja që mund të vazhdohet edhe me tutje bashkëpunimi? Shqipëqani e kemi një bashkëpunim tash të fillum, do të thotë kemi pas një fushat jashtëzakonshme, të shpejt, shkurt, por kjo fushat është dëshmu që mund bashkëpunohet. Do të thotë bashkëpunimi s'ka mungu gjatë fushatës, kemi pas një transparencë dhe një reciprocitet shumë të mirë mes partnerëve të koalicionit, ndërsa për të ardhmen mbetet e shihet bashkim. Unë tash edhe nuk e luaj rolin e Nostradamusit me i parashiku gjanat, se mund gaboj, por mbetet e shihet. Flasim vetëm pak për sport, e kemi minutën e fundit. Sonte, klubi më i trofeshëm në Kosovë i futbollit Prishtina do të luajë në SOEDI, ndeshjen e rrethit për kualifikimin e Europa League kundër Nottingham. Do të bësh tifo për Prishtinën sonte? Ndeshje historike. Unë për Prishtinën, jo vetëm për Prishtinën, por për gjitha klubet tona që garojnë jashtë Kosovës, unë jam pro. Por me tek veçantë edhe për Prishtinën, shpresoj që të kenë fat, edhe natyrisht se kanë fillu shajet e para të rezultateve në sportin e futbollit, sidomos mes antarësimit në UEFA, kjo ka qenë një arritur e madhe e Kosovës, por me tek veçantë edhe Fadil Vokrit me ekipin e tij që mundi ta arrijnë, se nuk është pak, tash mendoj që veç janë kriju mundësitë që edhe klubet tona me ofru kapacitetet e veta, sepse po shihet hapun që Kosova ka lojtar të mirë, ka sportistë zot dallum. Fatkeqësisht në kalumen vetëm me sport individual jemi dëshmu, ose me në individ edhe në futbol, por si klube jo. Por unë besoj shumë edhe shpresoj shumë që edhe Prishtina, po edhe ekipi i kombëtarës Kosovës tjetë i sukses shumë të armë. Zotëri Ademi, faleminderit që ishe sot në ne. Faleminderit bashkëpunimi me ju. Shikues nderuar, kur jemi te Prishtina, ju rikujtojmë edhe një herë se Radio Televizioni i Kosovës do të bëjë sonte transmetimin e drejt për drejt të kësaj ndeshje duke filluar nga ora 20. Faleminderit që na ndoqët, do të takohemi nesër në orën 17:20. Mirupafshim. Thank you.